Mbrëmjen e djeshme ka çelur si parin edicioni 61 i festivalit të këngës në RTS, mes emocioneve dhe figurave të njohura të muzikës shqiptare, ka nisur udhëtimi i 4 netëve të magjishme të këtij festivali. Në drejtimin e moderatores së mirënjohur Arbana Osmani dhe regjit Eduard Grishajt, nata e parë e këtij festivali rezervoi për publikun disa numra special, ku nuk munguan emrat e njohur të artit të cilët dhuruan shumë emocione, por edhe mesazhe shumë të forta për publikun. Ajo që tërhoqi vëmendjen e të gjithëve ishte veshja e veçantë e moderatores Arbana Osmani, e cila duke një yll në këtë natë të parë të festivalit. Fustani shumë i veçantë me një stil vajzëror është i markës Valentino dhe kushton plot $4,500. Getat me të cilat shoqëroi këtë fustan kushtonin $300, ndërsa këpucët po të markës Valentino kushtonin $1,200, pra një total prej $6,000. Për 4 net me radhë Arbana Osmani do të drejtojë festivalin më të rëndësishëm të këngës në RTS, ndërsa në fundjavë rikthehet në shtëpinë e saj mediatike në Top Channel për të nisur një tjetër projekt të suksesshëm, atë të Big Brother VIP Albania 2.